ainda tá aqui no Vaticano, tradita-se montamente hoje nesta lua, taxa gati 16 vite, që nga takimet e para në Prizren për të koordinuar, për të parë pozicionin, qëndrimet. Partive në këtë rast të opozitës shqiptare. Me që rast kemi vlerësuar që takimet janë masë të nevojshme për të vazhduar traditën, po dhe njëherë opozita shqiptare ka përgjegjësi të madhe përpara komunitetit, mbi marrëveshjen më të re që është arritur vitin e kaluar, por menaxhuar me krizën e thellë në vend që u instalua. Me që rast, opozita shqiptare ka përgjegjësi, po asa ka lishu mund të them edhe pozita me këtë rast për zbatimin e marrëveshjes së shkupit, për materializimin e asaj marrëveshje, është një marrëveshje jashtëzakonisht e rëndësishme, që edhe opozita shqiptare ka përgjegjësi morale dhe kombëtare, sepse në atë marrëveshje janë shumë të detajuara gjërat që nga integrimi i vendit në NATO deri tek realizimi i barazisë gjuhësore, dhe të gjitha temat që janë trajtuar bashkë me opozitën, dhe marrëveshja është arritur e dakordsuar bashkë me opozitën dhe garant të asaj marrëveshje. Përveç lehtësues që ka qenë, dhe garant për zbatimin e saj është Komuniteti Ndërkombëtar, është Bashkimi Evropian, është janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kryesisht takimi i sotëm është që tani më ta zbatojmë dhe materializojmë atë marrëveshje. Duhet që edhe në të ardhmen këto takime në vazhdimësi të mbahen dhe të shohim se si ti koordinojmë edhe më mirë punë që më ma me lehtësi të arrijmë deri tek realizimin e pikave që përfshihen në këtë marrëveshje. Faleminderit. Vonë pak nuk e kemi bërë me qëllim. Realisht biseda ishte shumë interesante, për mua shumë e nevojshme. Asgjë jashtëzakonshme, një komunikim i hapur, lejt drejt për drejt, transparent dhe publik, mes pozitës dhe opozitës qytetare. Sigurisht se ne mbajmë pjesën tonë të përgjegjësisë për realizimet e qëllimeve strategjike qytetarëve të Maqedonisë, që është integrimi në NATO dhe në Union Evropian, po normalisht edhe avancimi i pozitës tyre në një piedestal të barabartësisë plot me Maqedonasit, në kuadër të këtij shteti. Me zotin Ahmeti biseduam shumë tema, i thash hapur që ne do të vazhdojmë ta kultivojmë opozitën shqiptare, ani pse duket se nuk kemi shumë vota, po megjithatë kemi mandat. Mandati është për të qenë opozitare. Dhe ne këtë mandat nuk do ta traktojmë. Po kjo nuk do të thotë që ne mos ti harmonizojmë disa qëndrime me pozitën shqiptare, në të mirën e shqiptarët dhe në të mirën e armërisë të njerëzve që jetojnë këtu. Takime këtilla sigurisht do të ketë, do të bisedohet ekskluzivisht për ecje përpara.
ishe shumë interesuar të përcjellë zotë Ahmeti, shqetësimin tim dhe të partisë që drejtoj për një proces, për shpejtimin e integrimit të Maqedonisë në NATO dhe Union Evropiane. Ky integrim do ta lehtësoj tërësisht procesin e reformave të mërenshme për cilët bashkërisht jemi zotur. Do të vazhdojmë të luftojmë politikisht me BDI-n dhe me zotin Ahmeti në kuadër të normave morale kombëtare dhe normave demokratike në si gjithë votën e përparuar. Kërkuan që takimit bëhet jashtë opinionit publik, pa media, nuk jam i gatshëm për si takime. Do të vazhdoj të jem i gatshëm për takime publike, transparente, para mediave dhe kështu me radhë. A kishe ofert nga zotja Ahmeti për të bëhë pjesë të qeverisë? Jo, ja, nuk po më si mobit, nuk kam se hapa. Ndërka që keni biseduar, po ndo një bashkëpunim të mbuqëm pasi në prakja në dhe zgjedhjet lokale? Jo, një po dhe interesave grupore apo partijake. Është biseduar për harmonizim të qëndrimeve, kuadër të interesave kombëtare të shqiptarë, dhe interesave strategjike që ka Maqedonia si që është procesi integrimit në Union Evropiane. Pas këtij takimi, a keni ndryshuar shëndrim ndaj Ali Ahmetit, ju si lideri partisë? Nuk mendoj se ka... Zotë Ahmeti vazhdon të jetë oponenti kryesor politiki ime dhe i Partisë Demokratike Shqiptare, po dhe unë dhe Partia Demokratike Shqiptare respektojmë votën e popullit shqiptar. Neve na kanë nderuar shumë që na kanë nominuar si opozitar, ndërsa zotin Ahmeti e kanë nderuar, po i kanë dhënë edhe shumë përgjegjësi si përfaqësuesi pozitës shqiptare në kuadër të qeverisë së Maqedonisë. Zotin Ahmeti, ju duhet të mbështetje apo të shohësh në kuvent për ligjet me për cilat e nëmbarisht? Do që ajo që ata shumë lartë që marveshje e shkupin përzhime, apo që një gazetarë dhe që një marveshje përzhime, oto është një marveshje mjaftit dobishme që i përnë të rëndësishëm shqiptarë në shtetin e vetë. Dhe sigurisht që në kuvëndin e Maqedonisë do të ketë një bukë për një shtetje të opozitës. Dhe sigurisht jemi duke i përcjellë të gjitha zhvillimet në vend. Do të ketë situata ku përkrahja duhet të jetë të gjithëve. Do të si për proceset eurointegruese që në presim. Do të ketë reforma shumë të rëndësishme në brenda vendit, si në aspektin e gjyqësisë, po ashtu edhe në shpresurin që të ketë zhvillime dhe në drejtim të rëndësimit, në drejtim të ndarësimit të vendit tonë në NATO, po edhe në rregullimin e raporteve me qinjet. Të gjitha pika janë të përfshirë në vetë marrëveshjen e shkupit, marrëveshja e shkupit, pa mbështetjen e opozitës. Sigurisht nuk mund të jetësohet, nuk mund të materializohet. Dhe njëta situatë duhet të ndodhë edhe në blokun Maqedonës, që duhet të koordinohen për të qenë të suksesshëm në drejtim të zbatimit të marrëveshjes së përzhimit. Në qofë se duhet, vërtet, që proceset, rrëllimet dhe jetësin përpa
sigurisht që duhet të ketë një komunikim transparent të hapur mes shumicës parlamentare dhe pakicës parlamentare. Dhe nuk ka procese të sukseshme pa u kontinuar bashkëpunimisht. Këto janë premtime, jo vetëm premtime, po janë të përfshira dhe në vetë marrëveshjen e shkuqit. Thot, aty përgjësi të kemi marrë të gjithë bashkarisht, ne bashkarisht kemi hedhë firmat me atë marrëveshje, dhe sigurisht nuk është sekret për të thonë, ne marrëveshje kemi nënshkruar përveshje se në letër edhe me vetë në drurin e tavolinës së në rezidencën e bashkimit evropian. Firmat e Zotit Thaçit dhe firma ime përveshme në dokument jenë edhe në tavolinën e bashkimit të Europian të hedhura. Dhe sigurisht kemi përgjegjësi dhe me përgjegjësi duhet të sillen. Dhe s'ka se si të anashkalohet e gjitha ajo punë që është bërë. Një pyetje për kryetarin e bashkisë. Nëse mund të konkretizojmë diçka. Asgjë nuk ndodh në tavolinë dhe jo transparent. Mbështetja që do të jepet lëviz dhe pozitës shqiptare sa i përket procesit integrus NATO dhe në njën e vërbën nga në përreqës e Islanda pa asni kursimi. Është një qështje strategjike që e kemi në kuadrë të shumë marveshjeve, po është një marveshje pashkruar, gjithkontare, shqiptare, se shqiptare si kom kanë vendosë sa më shpet jenë pjesë e civilizimit për antimohën. E dyta, kemi shumë qështje të cilat kanë të bëjnë me të drejtët e shqiptarëve brenda Maqedonisë. Çështja e përdorimit zyrtar gjuhës shqipe, që është prioritet edhe i partisë shqiptare që është në pushtet. Ky komunikim i drejtë për drejtë do të thotë që në kuadër të këtyre projekteve kombëtare do të merren parasysh edhe disa kërkesa të opozitës shqiptare në realizimin e drejtave të shqiptarëve. Dhe më pastaj mund vinë mbështetja në parlament në kuadër të numrit të deputetëve. Dhe çështja e tretë që po përsërisë do shtoja tha dhe vetë Zoti Ahmeti, reformat e mëdha, procesi integrus, realizimi apo përmbyllja e drejtave të shqiptarëve në kuadër të shtetit, kanë nevojë për një konsensus gjerë. Zoti Ahmeti shkoi edhe një hap më të tillë. Edhe konsensus nga ana e palës Maqedonas. Rregullat demokratike parashikojnë që në datën e zgjedhjeve se cili e merë nivelin e përgjësisë vetë. Nuk do të thotë se ju nëse i keni humë zgjedhje, keni rrugë për para destruktive dhe të veproni me destruktivitet të jashtëzakonshëm. E kam thënë publikisht e kemi përmendë edhe si qëndrime publike të partisë që unë drejtoj të partisë demokratike shqiptare. Konstruktiviteti i Partisë Demokratike Shqiptare do të jetë shumë i madh bodër këtyre dy procese. Interesi strategjik integrimi NATO dhe Union Europiane dhe avancimi i të drejtave të shqiptarëve së më shpejtë. Me që të dy bashkë keni zyrat në parlament, me gjitha të jeni dy liderët që mungojnë më shumë në parlament. Është kjo arsyeja pse zhvillohen takimet në lokal dhe jo në parlament? Parlamenti me sa di mund të mërkurën do të mëndjët dhe ne jemi takuar në fund të vikendit që edhe në parlament jemi takuar, por ka gati 2 vite që jemi të bishje për shdo javë gati negociatat të përdiqme jemi të mëndjët për në vikend në rrë. Mos u mundonit në eliminoni simbolika në këti takimi. Me gjitha te, ku takohet drejtusi i opozitës dhe drejtuesi i opozitës shqiptare, jo dy parlamentarë të Republikës Maqedonisë. Besoj se mirë kupton edhe simbolika në këtij takimi, është çështje takimi mes dy deputetëve, po është çështje takimi mes dy liderëve të opozitës dhe të opozitës. Zotë Janda, që ka të vitin nga ardhja e pribes, i cili më vëtës është paralenduar një vizit të ti këtu në vend, mendoni se do të fillojnë më njëherë me implementimin e reformave pasi që e ka të skenuar më situatën politike të në vend? Qërgjë është një përëndim dhe jo vetëm që duhet
në mënyrë afirmative që ne ta përdorim për ekranet televizive, por duhet qasje praktike dhe pragmatike në fillimin e reformave të në Republikën e Maqedonisë. Pra nuk ka shmangje nga kjo rrugë. Ndërsa ju, zotë Kaçe, jeni mendimet se do të nisim reforma? Mendoj se do të nisim. Mendoj se është një gjë e mirë që jo vetëm do të pritet, por edhe këtë bashkinë ndërkombëtare janë të impenjuar shumë seriozisht në procesin e reformave në Maqedoni. Dhe sigurisht se qeveria do të përkujdeset që këtë proces të nisë sa më shpejt që mos të rikthehemi komplikimit të situatave të krizave politike që kemi pasur më parë. Zotë Ahmeti, të shfrytëzojmë rastin me që jemi në takim. Emrat e zëvendës ministrave dhe sekretarëve shtetërorë, deri ku kanë ardhur? Se Leo Paramoti thotë këto se ai ka çështje interne. Një debat që është hapur ditët e fundit është qëndrimi i kryeministrit të ri për pranimin e Kosovës në UNESCO, do të jetë neutral. Mendoj që kjo është një temë e konsumuar, sepse Republika e Maqedonisë ka njohur pavarësinë e Kosovës, është detyrim i shtetit tani që të vazhdojë ta përmbush njohjen e shtetit. Pak të nësi ka tani deklaratat politike që bëhen për konsum ditor. Ne si shtet obligohemi që të respektojmë njohjen e pavarësisë së Kosovës. Kush ka vlerë më të madhe tani UNESCO-ja apo pavarësia e Kosovës si proces, si zhvillim? Mendoj se mu sëmë përgjën as pak që Zotë Ahmeti është në qeverisje, po kjo është qështje që vendos me vota, ndoshta nuk i përgjën edhe e kryeministrit. Në gjithë atë, kryeministri tani tërsisht në varet edhe për shqiptarët. Kërimi i kësaj qeveri ishte një argumentim pragmatik, jo filozofik, pragmatik. Ngritja e institucioneve në Maqedoni tashë të tjetë qoftë ajo me veto të shkruar në aktet normative apo jo, në varet 50% për shqiptarët. Nëse dikush këtë refuzon, ta kuptoj. Është qështje e tij. Ka shumë njerëz që kanë dëshirë neve, shqiptarëve në Maqedoninë, na quaj građani në Maqedoni, qytetarët Maqedonisë. Megjithatë, krijimi i qeverisë fundit argumentoi se ne jemi shqiptarë, jemi një kom, dhe ardhmja e këtij shteti tashmë edhe në mënyrë pragmatike varet për shqiptarët. Nga një koment për zgjedhjet në Kosovë, nga një koment. Si dim është sakt rezultatet. Këtu kemi qenë, më duke se ka fituar. A jeni të gatshëm të ashtëmi një pjesë në një emision debativ? Ne? Jo, dy liderat bashkë. Unë po. Ma me në nësi këshu, ma mirë nësi. Ndërkohë shumica e njësëve të qështë të politike, ditëve të fundit janë të mendimit se përshpëtimi, inkuadrimi i vendit në strukturat e euroatlantike, në konkretisht në NATO, është një hatë vishë përshpëtuar. Ndërkohë qeveria e i qasët të në këti drejtimi, si e komentoni ju këta? Në fillim nuk kuptova se u kodit njëni edhe nuk e dëgjova. Shumica e njohësve, analistëve politikë të quajmë inkuadrimin e vendit në NATO, quajmë si një hap të përshpejtuar. Tentimi për inkuadrim sa më shpejt. Po, sa më shpejt në NATO, si një hap të përshpejtuar. Ju si e vlerësoni një mendim të tjerë? NATO është domosdoshmëri. NATO do të thotë stabilitetit që ndrushëm për Republikën e Maqedonisë, stabilitet që ndryshëm për rajonin. Antarësimi në NATO asnjëherë nuk është i mundshëm. Antarësimi në NATO është vonueshëm shumë më parë. Por që të gjithë e dimë që ka pasur
dallime në mes palëve, në këtë rast politikë bërëzve Macedonës dhe palës greke, sepse tani nuk është fshetësim dhe nuk është frikësim, pa ka një dallim, dallojnë komuniteti shqiptar dhe komuniteti Macedonës. Në thotë shqiptarët, mbi 90% mbështesin antarësimin e vendit në NATO dhe në bashkimin Europian, dhe tani çështja e emrit mbetet një çështje që në zhvillim e sipër të zgjidhet. Dhe të arrijet një kompromis, dhe thotë shqiptarët kanë qenë për kompromis, zgjidhje të pranueshme për edhe për komunitetin Maqedonas. Dhe tani veprimet nuk kanë pushuar, nuk kanë rreshtur së pushuari, vazhdohet të kërkohet që vendi ynë sa më parë të jetë pjesë e NATO-s, sepse këtu e shohim stabilitetin brenda vendit, brenda të komuniteteve të mëdha, brenda komunitetit shqiptar dhe aty Maqedonas. Shohim një rajon shumë më stabil, por edhe një herë, sepse mos e themi, që Maqedonia është ushkryq dhe pikërisht në ushkryq bëhen edhe përplasje. Ne jemi në vijën e kuqe, më thotë, ku përplasin edhe interesat ruse. Ne nuk duam armiqësi me rusët, por ama konceptualisht ne me Rusi dallojmë shumë dhe aspekt filozofia jonë dhe politika jonë nuk parafrohet me politikat e Kremlinit. Politikat tona janë të qarta. Euroatlantike, ne duam jemi pjesë e Europës, duam të jemi pjesë e NATO-s dhe nuk ka alternativë tjetër. Kështu që nuk do thoja që dhe nuk do paltohesha, nuk ndaj tjetin me ndonjë analistët, sa është e përshpejtuar qërshja rrëtë antarësimit në nërë. Ky proces është dashur të ndodhë në. Më do njëse me njërë dhe të fillon në negociatat me Greqinë lidhur me qërshqe në emrit pas takimin që nesër dhe të realizoj dhe të ministri Zoran Zaev në Bruxelles me Mogherinin, Han dhe Jens Stoltenberg? Më do që në politikën e jashme do të ketë një qasje në ndryshe se sa më herët, dhe do të ketë takime brenda vëndeve të rajonit. Sigurisht që të gjitha takimet do bëhen në frymën e bashkëpunimit dhe në frymën e zgjidhjes së problemeve dhe jo të komplikimit të problemeve. Shpresoj që takimet që do të zhvillohen do të jetë të vishme për palë. Mendoj se çështja e integrimit Maqedonisë NATO dhe Union Evropian, kushdo qofshin analistët që vlerësojnë se është e përshpejtuar apo e nxituar, tashmë kur mali i zi u bë anëtar i NATO-s, është çështje që absolutisht nuk duhet diskutuar. Një shtet me slav dhe me ndoshta 40% sërb, që tashmë është anëtar i NATO-s, vetëm fletë se sa mas ka ngellë dhe sa është vënuar Maqedonia në kuadër të këtij procesi. E dyta, komplikimet gjeostrategjike me koka të nxehura që mendojnë se ende nuk ka përfunduar interesi strategjik i Rusisë në Maqedoni, është një komplikim qesharak, komik. Maqedonia nuk është Bielorusi afër Rusisë. Maqedonia është shumë larg Rusisë dhe Maqedonia në kuadër të qytetarëve të vetë ka një pjesë të një populli, afërsisht 1/3, që e tha dhe Zoti Ahmeti, që ka një përcaktim mbi 99% për këtë proces integrues. Ku sa jashtojmë se dhe kretë populli qytetarë ka këtë përcaktim, mendoj se gjithë shka vëndohet, nuk bisedohet për përshpejtim. Falem deres.